Këtu janë tokat e begatat të Peqinit, një treve të vjetër me histori dhe me njerëz që trashëguan traditat e të parve, qysh ka lashtësia, Peqini i Claudianës dhe vend banimeve mitike, aty ku rrugët e lashta si Via Ignatia ishin myet kryesore të lidhjes së botëve. Sot në Peqin, edhe pse prej vitesh infrastruktura rrugore lë për të dëshiruar, në tokat pjellore Buzlumit Shkumbin, fermerët po u shërbejnë prodhimeve të tyre bujqësore, duke nisur që prej ullirit, pjeshkës dhe mollëve që kjo zonë ka me shumicë, e mandej për mishin e shishëm të Kalastrenit, gjelit të dedit dhe të imtave, sot Peqini po kërkon rrugë për të konkuruar densisht në tregjet europiane. Në zonën e bardhajt ish ushtaraku Selfo Qejvani, sot një fermeri apasionuar, po kultivon dy kultura egzotike, goji berin apo manin e kuq dhe pataten e ëmbël, një produkt me shumë vlera ushqyese për fëmijët. Ndodhemi në një prej zonave më pjellore të Peqinit, dhe ndërkohë po u tregoj një prej kulturave më interesante dhe më të rralla që po kultivohet sot nga fermerët e Peqinit, goji berri. Ky është një lloj fruti egzotik, i cili vitet e fundit ka gjetur një përdorim të gjerë në fakt në bujqësinë shqiptare. Përmbajtja e vitaminës C dhe gjitha vitaminave të tjera të shëndetshme për njeriu e bëjnë këtë një lloj kulture që po gjen një përdorim të gjerë në tregun vendas dhe europian. Kjo si bim ka 4 vjet që është mbjellur. Është një bim që ka vlera shumë të mëdha, sidomos vitaminën C, vitamina magnezium, edhe elemente të tjera. Kështu ndërsa është një bim me shumë element, normal që është një bim që është interesuar të kultivohet për të marrë njerëzimi vlerat që ka kjo bim. Viti parë, dyti, tretë, pati. Dhe si vjet do kishe shumë, po si vjet na mungesa e fuqisë punëtore e lash mbazore, sepse unë një njëri ose dy njëri nuk mund të përballojmë dot këtë. Kjo parcelë, nëse të hynë në intensitetin e plot, ja në prodhimin e plot, kjo do një njëri një rjeshtë, do nga fillimi deri në fund, ditë për ditë. Punim me bele, këtore janë elementë që mbyllën, se mund të përdosh freze, mund të përdosh elementë të tjerë, por është puna vetëm për vjelja. Kjo është bima e patatës. Tashi hapim bimën e patatës një avash-avash nga anash që të dali fruti. Kjo është donë në fruti patatës. Tashi marim belin dhe nxjerrim patatën në sipërfaqe nga kjo patatja, quaj patate e ëmbël. Patate e ëmbël, patate e kuqe e ëmbël, se ka dhe patate të bardhë të ëmbël, që është si panxhari dhe ajo, ndërsa kjo është patate e kuqe e ëmbël. Ajo i ka rënë thellë që e gërmon ai shumë? Jo, e gërmoj kështu për arsye që mos të presim patatën, do kur të nxjerrim kokrat. Kjo është një lloj kulture e rrallë në Shqipëri? Në Shqipëri s'është prodhuar ndonjëherë. Ka prodhuar një agronom në Divjak, ai ka prodhuar 30 metra katrore për ekonomi familjare. Vjet të tërë prodhimi që pata unë këtu e morën vetëm në Peqin. Pata prodhim të veçëm të 2-3 kujtal. Po çfarë gatuajnë, gjell e bëjnë të skuqur? Kjo, këtë mund ta përdorësh gjell, mund t'i hedhësh gjellës, aty ku përdoret karrota, mund t'i hedhësh patate. Bën turli, mund t'i hedhësh patate. Bën pallëxhar. Ti thënë kjo bën shumë mirë fëmijëve për rritje? Për fëmijët është një bim shumë e mirë për fëmijët. Edhe pse sektori bujqësisë është nga më të vështirët dhe kërkohet më shumë krahapune, banorët e kësaj treve e ruajnë me fanatizëm traditën dhe dashurinë për tokën. Pranë njësisë administrative të Gjocajt, Ervis Peqini, një tjetër fermer i zonës, prej vitesh po merret me kultivimin e mollës kundër diabetit. Me qindra tonelata të këtij varieteti mbushin tregjet shqiptare dhe tavolinat e shqiptarëve. Fermerët e kësaj zone janë fermer të cilët me të vërtetë janë fermer që punojnë dhe investojnë në bujqësi. Dhe për poshtë këtij panajiri, në këtë parcelë që jemi ne, është parcela e fermerit ose e zotit Ervis Peqini, i cili disponon një blok me moll diabeti, kundër diabetit, molla jeshile, e cila quhet me emrin shkencor Krasmith. Kjo është një kulturë e cila është kulturë disi e vështirë për ta kultivuar dhe për ta nxjerrë në prodhim ose në treg.
Ky ka një plantacion prej 5 dënymësh ose gjysmë hektari. Ka rreth 630 bim, prodhimi i pritshëm këtu vërtitet rreth 200 kujtal. Gjithsej, për këtë sipërfaqe prej 5 dënymësh dhe rendimenti mesatar i pritshëm 400-500 lekë kilogrami, duke zbritur dhe ato shpenzimet që bëhen gjatë vitit, jo plerat, jo pesticidet, del diçka për fermerin, ma ndonë menja që 6 apo 7 apo 8 milion lekë tjetra i nxjerr në vit, edhe besoj se fermeri disi është i kënaqur. Do vi momenti që në rase do ketë një sensibilizim, do ketë dhe investim për ta marketuar dhe për ta cilësuar me logon për kace, me analizat për kace, besoj se do ketë trek edhe në botë. Ashtu si kurse si që ka dhe Spanja apo Italia, pse jo dhe ne, Shqipëria, me të vërtet jemi vonë, ose gjithsesi nuk është asnjëherë themi vonë. Pjeshka zë vendin kryesor për nga drufrutorët. Mund të themi që kultivohen rreth 500 hektar drufrutorë, vetëm një sinë gjocaj, ku përfshihen rreth 9 fshatra. Edhe janë varietetet nga më ndryshme, duke filluar nga më të hershmit, që nga lulemaj deri në më të vonët, deri në ditët e para të shtatorit. Se fermerët e kësaj zone, duke qenë se e njohin nga afër teknologjinë e kultivimit kësaj kulture, duke pas si vëmendje edhe të shtuar nga shteti, duke pas dhe një lloj subvencioni për të stimuluar fermeri në lidhje me sasinë që ato hedhin treg ose sasinë e tonazheve që xjerrin treg, duke stimuluar, them se do ketë për masa akoma duke u zgjeruar dhe duke parë frutet e kësaj pune, dhe duke përmirësuar jetesën edhe me gjitha tarot për çdo familje. Kjo pasuri e madhe që prodhojnë sot tokat e peqinit, por edhe nevoja e fermerëve për të patur një orientim sa më të mirë në treg, ishte një domosdoshmëri për Bashkinë e Peqinit, që të organizonte panajirin e para agroturistik të zonës. Sikur më parë, sheshi qendror i qytetit të Peqinit u kthye në një festë ushqimore. Me 10 fermerë të kësaj treve patën mundësinë të ekspozonin në stenda të kuruara mirë produktet e tyre bujqësore, ushqimore e deri tek stendat e traditës dhe historisë qytetare të Peqinit. Ata thonë se të tilla aktivitete i ndihmojnë të jenë më pranë qytetarëve, por kanë një sër problematikash që kërkojnë zgjidhje. Vitin që iku ka qenë shumë i mirë. Tashi unë i kam shërbyer rreth 3000 fermerëve në rrethin e Peqinit. Edhe kemi eksportuar havërtisht 300 ton vaj me ambalazh edhe në rifugja. Domethënë shumë mirë. Jemi certifikuar në një vend të Bashkimit Evropian, vaji është i shkëlqyer, kemi ulli shumë vjeçar, mbi 1500 vjeçar. Dhe Peqini shquhet për vajin e ullirit edhe për ullit e mrekullueshëm. Tashi këtë vit që po vjen, unë jam në bisedime me Greqinë, ne do të ndajmë vajin në certifikim me vaj organik, bio domethënë ose organik extra virgin organik, edhe do të ndajmë në kategori. Tashi për tashi jemi në vajin extra virgin ose i virgjë domethënë. Edhe do heci përpara. Mirë do bëhet, duam pak ndihmë nga shtetë. Nga problematika tuaja në punën tuaj? Unë të ashtë kam një kapacitet bajtës 30 tonë. Du të bëj 100 tonë, 200 tonë. Që të ndaj si që hash vaj në kategori. Shumë mirë bëhet për çdo lloj produkti, edhe gjithë të produkte tjera që janë këtu, shumë mirë bëhet, duhet një pikë rëmbullimi, që ti ambalazhoj, ti certifikoj këto produkte, edhe të eksportohen jashtë, si që bëjë unë me vajnë, dhe më thonë në këtë rast, në rastin konkret. Po, cilësore, cilësore, pëse i bënë edhe veni, e dominon edhe korqën, në fjallë, si cilësore. Sa kemë bjellë, sa si përfaqë kemë bjellë? 22 lëmë. Më shumë marrin trektarët, lekë se sa marrim neve. Qëfar doni ju të bëjë? I kontrolë maj mirë këtë tregu në shtetë. Qa ka të vetë qatë këj vajë jotë këtu? Por bio, li venit, koronel, një tonë. Kam eksportu. Kemi prur fermerët në këtë shesh pikërisht për të vlerësuar punën e tyre, djersën e tyre, për të vlerësuar sepse kjo është ekonomia ku ne konkurrojmë me eksportet, ne eksportojmë vajin ullirit të Peqinit që ka cilësi shumë të mirë, eksportojmë pjeshkat e darsisë, rrushin që ka një cilësi vere të shezës, por edhe frutat dhe perimet që janë bio. Gjithashtu ne promovojmë
pa tjetër edhe ekonomin ton, promovojmë vlera tona, këto janë asetet tona më të shmuar në ekonomisë, se në fund fare të gjitha përkthehen në krenarinë e mirëqenjes. Dhe janë këto që bëjnë eksport, dhe prandaj ne këto i kemi bashkuar në këtë shesh historik për të promovuar dhe në media, po edhe për të shit prodhimet tona më të mira. Kryetari i Bashkisë së Peqinit Bukurosh Maçi thotë se ky panair do të kthehet në traditë dhe ai do të punojë që bashkë me fermerët marka e prodhimeve Made in Peqini të konkurrojë denjësisht edhe në tregjet e huaja. Si lindi kjo ide? Tani Peqini është një zonë bekuar nga Zoti, tu prodhon gjithçka. Dhe ne dolim të binim krah këtyne fermerve për të nxjerrim pa më mirë një lloj menaxhimi të produkteve buqësore të zonës, sepse kjo zonë realisht ka nevojë për menaxhim, sepse këto produkte janë bio dhe kjo është zonë që ka pjeshkën, ka mollën, ka të gjitha produkte tjera që janë Shqipërisë. A ka përmjën dhe bashkia të cilë bashkë që në shqiptrore për të cilë në fatë për të ullur tani, sa po unë erdhën krye të Bashkisë Peqinit, ne bëm një treg këtu, është një treg qytet, treg ditor, me AZB-n, e përfituam atë, gjithashtu kemi përfituar edhe një treg tjetër, është treg për gjithë zonën, është treg që bëhet një herë në javë, diku këtu në daljen e Peqinit, dhe është një shërbim të gjithë fermerëve të zonës për të tregtuar produktet e veta në mënyrë dinjitoze. Po, pa tjetër, kjo është një punë që ka nisur dhe nuk ka kthim mbrapa. Ne do ta zhvillojmë këtë fest vit për vit, ashtu siç Peqini ka dhe shumë festa tjera që ne do t'i promovojmë dhe do t'i zhvillojmë për gjithë zonën tonë. Por ky panair nuk u fokusua vetëm tek ushqimi dhe produktet e tokës. Tradita, kultura dhe historia e vjetër e tregës së Peqinit erdhi në disa stenda nëpërmjet kostumografisë, fotografisë dhe punimeve të ralla të vajzave dhe grave peqinase. Unë përfaqësoj shkollën 9-vjeçare dhe Bedalli. Në të gjithë panairin që ka paraqitur shkolla jon, janë punime nga më të ndryshmet, janë datoj mund të them ka punime një shekullore, siç janë punimet në e veshjeve popullore, po kështu janë edhe disa, siç është Kurani, një element i Kuranit që është me është mbi 120 vjeçar, është shkruar me dorë, po kështu është sunduku i dhëndoris, kjo është element i veçantë, pasi në këtë futeshin të gjithë rrobat e dhëndrit përpara se të vëjë dhëndër. Veçori tjetër ose veçantë tjetër në shkollë e kësaj shkolle që janë akumuluar nga prindërit, janë është edhe ky tapet që është punuar me dorë. Në qoftë se do të shikojmë nga pjesa poshtme e tapetit, është i punuar gjithë me dorë. Janë të gjithë element të vjetër të trashëgimisë popullore të zonës së Peqinit. Në panairin agroturistik të Peqinit nuk mund të mungon të kuzhina, gatime tradicionale të zonës nga më të famshmet në qarkun e Elbasanit. Gatime tradicionale të Peqinit janë përsheshi, mishi qingjit, kalastreni, gjeli detit, qumështuri, byregu me qumësh. Peqini si qytet i vjetër ka gatime tradicionale nga më të cilësore, më të shishmet dhe ne kemi shumë vizita nga turistë vendas duhe pikërisht për kulinarinë. Peqini konkuron me turizmin historik dhe turizmin kulinar. Përveç banorëve të zonës dhe fermerëve vendas dhe ata të zonave fqinje në panair kishte edhe vizitor turist ardhur nga bashkitë tjera të qarkut, përfshirë edhe personalitetet politikës. Fermerët e kësaj zone prej vitesh po kultivojnë kultura të ralla në bujqësi, ndërsa pemtaria në zonë, në veçanti ujiri, molla apo pjeshka, mbajnë rekorde për nga prodhimtaria dhe eksportet si brenda dhe jashtë vendit. Peqini po kërkon rrugë të një zhvillimi agroturistik të qëndrueshëm, por për këtë nevojiten disa investime të munguara prej vitesh në zonë. Gjithsesi kjo tregë dhe banorët e saj shpresojnë se kërkesat e tyre dhe domosdoshmëria e tregjeve cilësore do t'i bashkojnë në një rrugë ku Peqini do të ketë markën e tij autoktone të produkteve bujqësore.